Malveshja potenciale që ne me kryetarin e Federatës së Futbollit të Kosovës ose me Federatën e Futbollit e kemi arritur të themi kështu me për ngritjen e kapaciteteve të reja për nevoja të klubit futbolit të Malveshja për të klubit të tjetë. Realisht, ata këtë marrë përsi për që ne të agjeni bronë, dhe të ajapim shërgjim klubit futbolit të Ramezi, në mënyrë që më pas taj që pas kriterëm që i ka federata të investoj dhe mjetët financial, po dhe komuna, dhe në pjesë, pra participon në nërtimin e një fushë sportive ose një stadiumin e temi me standardet të mirën, për shtatëshme për me pasë edhe ndeshje ndeshje në shtatët Superligës. Ne me njëherë kemi fillu më marrë me këtë temë burim, po ka disa përgjërësi në ndeshje në klubit të futbolit të Ramezi, se ne kemi gjithë një problemi edhe një pjesë të ndeshjes larkë të duke të Malisheva, larkë të duke të Zerdë, në qytetë së Mbozojnë. Ne do të provojnë në shkurt në mënyrë që të masë të mosën shojmë nga duhet të nacionin, ka do të provojmë në shkurt të kemi një, nështë të do t'i adresohë kurende për një adhanë për 20 vjetë, se kështu është kriteri federatës, po duhet pa tjetë më konë KFRA Ovesi, sepse që se nuk është KFRA Ovesi, edhe që kjo fush pas taj përdojrë dhe nga klubet tjera, atëherë ata nuk investojnë, bara në metën në. Me qenë se po kemi shumë ofër, nga një majë përstatë që mos vizatës. Edhe mos harrojmë, KFRA Ovesit, Zemzës, Kërëmanit, pa dhe klubet tjera ju metët një fush që është zakonisht e mirë.